Përshëndetje, në të video unë do të flasë për volumin e frastrumit të konit. Kjo video është e lidhur me matematikën 10-11, pjesa 2, kreu 3.3. Në fund të faqes këtu jepet frastrumi dhe se si llogaritet volumi i frastrumit pa dhënë një formulë, sikur se jepet për konin, për cilindrin, për piramidën e tjerë. Formula për gjetjen e volumit të frastrumit është 1/3 që shumëzon pi, që shumëzon lartësinë h, që shumëzon në klapa, rrezën e parë në katror plus rrezën e dytë në katror plus produktin e dy rrezëve. R1 që shumëzon R2. Çfarë është frastumi? Frastumi është një kon i prerë. Është pjesa që mbetet kur një kon ose piramid pritet nga një plan paralel me bazën dhe pjesa e sipërme e majës hiqet. Ka objekte të ndryshme që përdoren dhe që kanë këtë formë. Për shembull, këtu kemi një kapsul kafeje, një gotë uji është në formën e frastumit. Pra formohet duke prerë majën e konit dhe pjesa që mbetet formon një frastum. Kjo pjesë tani quhet frastum ose në këtë pozicion. Ne mësojmë rreth sipërfaqes dhe volumit të trupave geometrik që janë struktura perfekte, tripërmasore. Japim formulat për secilin trup dhe shpjegojmë se si dalin këto formula në varësi nga niveli i kurrikulës. Në ta trupa geometrik, perfekt, tripërmasor, futen cilindri, prizmi, kubi, kuboidi, koni, piramida, sfera atjerë. Por për çudi, kur vjen puna për format dhe trupat geometrik që ne përdorim më shumë, që janë më të zakonshëm, në jetën praktike, ne nuk flasim farë ose thjesht sa i përmendim. Për shembull, frastumi është një nga këto. Në figurën e librit të matematika 10-11, pjesa 2, në faqen 52, jepet dhe shpjegohet si gjendet volumi i pjesës së poshtme në figurë, pra volumi i frastumit. Gjendet volumi i konit të madh në fillim, pastaj gjendet volumi i konit të vogël, zbritet volumi i konit të vogël nga volumi i konit të madh dhe çfarë mbetet është volumi i frastumit. Unë jam përpjekur të gjej një fjalë në shqip për këtë formë, por nuk kam gjetur një të tillë, kështu që po përdor këtë fjalë të anglishtes, frastum. Dhe nga llogaritjet këtu, duke krahasuar dy trekëndshat, duke bërë raportet e tyre dhe duke formuar përpjestimet, del që volumi i kësaj pjese, i këtij trupi geometrik këtu, është 3180 centimetra kub. Kjo është një mënyrë për të gjetur volumin e tij. Mënyra tjetër është duke përdorur formulën. Formula është vëllimi 1/3 pi që shumëzon lartësinë, rrezja e parë në katror plus rrezja e dytë katror plus produktin e dy rrezave. Dhe marrim edhe i futim në formulë të gjitha dhënat që kemi, 1/3, pija është 3.14, lartësia është 10 këtu, është dhënë lartësia, flasim për lartësinë e kësaj figure tani, frastumit, është dhënë, rrezet janë dhënë të dyja, rrezja e parë në katror, që është 12, është 12 kjo këtu, rrezja e konit të vogël, që është 8 në katror, plus produktin e tyre, 12 herë 8, pastaj duke bërë llogaritjet, arrim në përfundimi që volumi i frastumit është 31.81 cm katror. Pra, është afërsisht i barabartë. Po thuj se afërsisht sepse këtu është i rrumllakosur.
në tekstin shkollor, përgjigje në tekstin shkollor. Pra, kjo është një mënyrë shumë e thjeshtë dhe për çudi nuk jepet formula e llogaritjes së volumit të frashërimit që është një nga objektet më zakonshme që ne përdorim, për shumë një gotë ujë, një kovë ose shumë objekte të tjera. Të kalojmë tani tek një shembull tjetër nga ushtrimet. Ky ushtrim është në faqen 53 edhe kërkon gjeni vëllimin e secili trup të dhënë në figurën e poshtme dhe ky është një frashërim. Volumi gjendet duke ndjekur atë metodë që u dha në librin shkollor në faqen 52 dhe duke ndjekur atë formohen përpjestimet në fillim, raportet në fillim, pastaj përpjestimi. Kemi këtu lartësin e konit të madh H+2, lartësin e konit të vogël që është në sipër nuk e dim, e shënoj me H. H+2 është lartësia e konit të madh përmi 2 që është raporti baras me 6 përmi 3 që është raporti rrezeve. Kujtes me raportet, kur shkruajmë këtu raportin e konit të madh, duhet të shkruajmë këtu rrezën e madhe. Koni i vogël, rrezja e vogël këtu. Dhe duke bërë veprimet këtu, duke shumëzuar në mënyrë të kryqëzuar, gjejmë lartësinë H, që është 2 cm në këtë rast. Lartësia e konit të madh është 2+2 tani, sepse 2 është dhënë kjo këtu. 2+2 4, vëllimi i konit të madh duke bërë veprimet 150.72 cm3. Vëllimi i konit të vogël duke bërë veprimet gjejmë 18.84 cm3. Edhe vëllimi i frashërimit është duke zbritur volumin e konit të vogël nga volumi i konit të madh dhe gjejmë këtë përgjigje. Kjo është përgjigja dhe në fund të tekstit shkollor. Tani, kjo është një rrugë e gjatë, si që thash, po të zbatojmë formulën këtu, veprimet janë shumë më të thjeshta. Me anë të formulës, futim të dhënat që kemi dhe gjejmë të njëjtën përgjigje pra me këte. Pra, shpesh herë neve fitojmë shumë kohë duke zbatuar vetëm formulën. Është mirë ta dimë se si del, por në anë tjetër është e rëndësishme të dimë dhe formulën, sepse na kursen shumë kohë. Faleminderit që shikuat videon dhe në qoftë se ju ka pëlqyer subscribe për të na mbështetur për të bërë video të tjera.